Çfarë Zoti e ki, apo? Çfarë feje e ki, apo? Çfarë pejgamberi e ki? Çfarë përgëzimi e ki, apo? Prap të latë. Prap deri të hekum një gjysë harami, apo? 100 gazepe, 100 hamendje, apo thu është i qatë u bo mër Allah, apo? Ma i ladhë, i ladhë. Qështu edhe besimtari i ladhë, besimtari e ladhë. Shiko pak çka bojnë njerëzit, veç për me knaq veten pak, apo, çka bojnë? Ku je ti me xhenetin, apo? Çka ka Ibn Kajim Rahimullah? Ja mukhenneth el azm, o ti me vullnet të shtypun e, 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 e të sakatosë në të. Ti po don me ecë me rrugë ku është vra Zekerija, Jahja, apo është, është hudhë në zjarm Ibrahimi a.s. është, është sprovu Musa a.s. Isa a.s. Çka ka bo për këtë rrugë pejgamberi s.a.s. E ti qysh po don ti, apo? Ti qysh po don ti, apo? Me herë ki me kajta? Alla po më ngucin, po më prekin, e çka ki me bo ti? Qështu ki me shku tu vajtu gjithmonë? Po jo mër burrë, s'bon me konë kështu. Kape punën në dorë, angazhohu, përpjeku, ndërroje situatën për të mirë, lufto për të mirë, angazhohu me mjetet e duhura që t'i ka jep Allahu xhelle xhelaluhu. Bënu, bënu, bënu ambicioz, përparo n'shkencë, përparo n'dije, përparo n'biznes, përparo n'çdo aspekt të caktum, për të treguar se besimi nuk ka pengesë, pengesë janë punë tjera. Epshi është pengesë. Dhe akabe është nefsi, akabe është epshi. Mësyje e rrëzoje nefsin, kush me ia mësy nefsin me rrëzu o burrë? Qekjo është akabe? Qekjo ngushtica që po na nxen frymën e jetës, akabe, nefsi. Egoja e mrendshme, apo. Pse s'e bën këtë punë? Vallahi, s'ki arsye për kurgjë. Veç, nefsi na kam, po nefsi në, qit nefs apo të mësyja më, rrëzoje këtë nefs, qite nër kom këtë nefs, ule dhe gjunjëzoje para pushtetit të zemrës këtë nefs, Qeky bënu? Jo me kajt pi nefsit, aton, para kam pi nefsit, aton, valla na ka hyp nefsi mi kry, shejtani mi kry. E çka tash me mona? Pa i shejtani qit punë e ka ajo. E qit punë, Allah të ka kallzu pej në fillim, e kum lonë gjallë për qit punë, a tu më kallzu. Nuk s'ka arsye mu anku mo. Nuk ka tjetër zgjidhje pos, pos betejës. Jeta është betejë, jeta është luftë e vazhdueshme. Në betejë mush me hup, ama duhesh me vazhdu tutje. Mu përpjek, vazhdimisht, vazhdimisht, mu angazhu. S'ka dorëzim, të nëzëm, s'ka lodhje. Për shkak se qështu të natyra dunja Zotit. Ja ki mu lodh tu punu, ja ki mu lodh, ja ki mu lodh tu nejt. Kjo në në Ja ki mu lodh për të mirë, ja ki mu lodh për të keqe. Njonën, ama pa u lodh s'ka apëta. Pa mund s'ka. Qekjo rregulli. Tash ti përzgjedh ku po do me shfrytëzu potencialin të jetës tonde për një të ardhme tënden çfarë ti ki me përzgjedh. Në bazë të rrugës që ki me ndjek apëta. Edhe në bazë të çmimit që je i gatshëm me e pagu. A je i gatshëm me pagu çmimin? Qekjo çmimi, qekjo është? E Allahu thotë, Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum.